Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme janë perime krokante në furrë. Për të përgatitur këtë tavë, kemi marrë një palltigjan, 2 kunguj, 1 karrot, 3 speca, majdanoz, vaj ulliri, hudër të grirë, kripë, 30 g bukë të grirë dhe 50 g djathë të grirë, gjithashtu dhe piper. Perimet do t'i presim në këtë mënyrë. Si fillim, në tavë do të hedhim pak vaj ulliri. Dhe do të hedhim perimet e grira. Do të grim karotën. Pasi e grim të gjitha perimet, sipër do të shtojmë kryp, vaj ulliri, dhe do të përzijem me duar. Do të shtojmë dhe piper të zi. Pasi grim majdanozin, do të shtojmë tek tasi majdanozit bukën e grirë, djathin e grirë, gjithashtu dhe hudrën pluhur. Do t'i përzijmë të gjitha së bashku. Të gjithë përzierjen do t'a hedhim tek perimet dhe do t'i trajtojmë të gjitha së bashku. Sipër i hedhim dhe pak fare vaj ulliri. Dhe tavën e kemi gati për në furrë. Do t'a pjekim në 180 gradë për 30 deri në 40 minuta.